Universiteti i Shkencave të Aplikuara ka organizuar sot ekspozitë titulluar Profesionistët e së Ardhmes me punime nga vetë studentët. Rektori i këtij universiteti, Agron Bajraktari, ka thënë se suksesi i studentëve po rrjedh nga bashkëpunimi dhe angazhimi i profesorëve së bashku me studentët. Sot është një ditë e veçantë. Është tashmë një ekspozitë e cila ka marrë rrugtimin e saj para disa vitesh. Dhe për të cilin nga vitin në vit, po bëhet më mirë, më interesante, më atraktive dhe më kvalitative falë punës së përbashkët të industris, të studentve, të pedagogve dhe një punë e realizushme jashtëzakonisht mirë nga studentet tanë. Përfaqësuesi i institucionit matës i cilësisë së arsimit të lartë ka thënë se USHAF ka treguar nivelin e cilësisë nga vetë puna e studentëve. Qëllimi i institucionit kon punoj është me ngritë cilësinë në arsimin e lartë në Kosovë. Që nuk është punë lehtë, por kërkon më lehtë se sa në Universitetin e Ferizajit, kjo nuk shihet. Me që misioni së cilit universiteti është me prodhu kuadrat cilat janë taftë për tregun e punës, e në profesionin ku jam unë ekonomist, nuk e dina ekonomistat a janë të mira si janë deri sot ti testojnë pak tregu i punës, në Universitetin e Ferizajit e kanë shumë malet edhe pragmatike këtë punë, se nëse studenti e prodhoni tavolin, tavolina që ndrën është testament për cilësinë. Po kjo është veç një shembull se sa lehtë mundet me humbë cilësia, për ndryshe mendoj se Universiteti Ferizajit është një prej institucioneve ma të mira cilat jenë të funksionu në Kosovë. Se Kosova e ka shumë të favorshme për treg industrinë e drurit dhe se USHAF po përgatit profesionistë të fushës, e thot Arjeta Vula nga shoqata e përpunuesve të drurit. Industria drurit në Kosovë ka rreth 2000 kompani të regjistruara, kurse kemi nevoja për fuqi punëtore, për inxhinier, për profesionistë të ardhmës, diku rreth 1000 kandidat në vit. Kurse secili që këtu e kryen e përfundon një shkollim ende pa e përfunduar, domethënë ai e ka gjetë një vend pune. Sepse industria në Kosovë është industria drurit një ndër më të zhvilluarat, sidomos Frejzaj i Gremi është një zonë ku është përqendruar industria më të madhe. Ne kemi pas rreth 220 milion eksport vitin e kaluar, kështu që është një shej e mirë që kjo industri është duke u zhvilluar çdo ditë më shumë duke kaluar në nivelet industriale. Kosova pe dëshmon për kualitetin, sepse kualiteti nuk bëhet as nga manqinat, as nga investimet që ne i kemi, mirë pa jo bëhet kur kemi njerës kreativ, dhe në këtë ras, kjo institucion ofron kreativitet dhe inovacion të këtërit, që t'i zhvilloj këto ide të tyre, dhe kjo është baza e produkteve që ne eksportojmë në vendet të ndryshme, si që janë Zvicra, Gjermania, Austria dhe vendet e tjera, ku pa asnjë dyshim, ata po e pranojnë kualitetin, dizajnin dhe produktin tonë. Ky universitet tashmë për drejtime dhe cilësinë renditet prej universiteteve më të mira në Kosovë.